sekretari të forumit rinor të Partisë Republikane, Enkel Demi, materialin kryesor në emër të kryesisë së partisë e paraqiti kryetari i Partisë Republikane, zoti Sabri Godo. Partia Republikane, theksoi ai, e themeluar më 10 janar 91, një muaj pas Partisë Demokratike, ka dhënë një ndihmë të çmuar për rrëzimin e pushtetit komunist, por dhe me ide që ndihmuan për zgjidhjen e situatave të ndërlikuara dhe mënjanimin e konfrontimeve të hapta. Më poshtë, lideri republikan bëri një analizë të përmbledhur të situatës politike dhe ekonomike në vend, pozicionit të forcave politike në të, rolit të qeverisë në zgjidhjen e çështjeve që kanë dalë nga periudha e tranzicionit, luftën kundër korrupsionit e të tjerë. Pikat kryesore që u përmbledhin në raportin e mbajtur nga zoti Godo, lidhur me pozicionimin e Partisë Republikane, kishin të bënin me qëndrimin ndaj koalicionit me Partinë Demokratike, qëndrim që duhet mbajtur ndaj referendumit për miratimin e projekt kushtetutës, duke kërkuar që në kushtetutë reflektohet qartë objektivi i bashkimit kombëtar. Lidhur me qëndrimin ndaj koalicionit, zoti Godo deklaroi se atë mbetet ta vendos Kongresi. Ai kërkoi lidhur me këtë problem që të institucionalizohet me shkrim tryeza dy avore e tre partive me kryeministrin dhe të merret pëlqimi paraprak i koalicionit për çështje të rëndësishme. Së dyti të bëhet një konsultim paraprak për zëvendësimin e ministrave dhe së treti të ndalohet funksionarëve shtetëror të merren me propagandë partiake. Ne dëshirojmë, vazhdoi zoti Godo, të ecim me koalicionin qeveritar deri në zgjedhje, sepse kjo është në të mirë të vendit. Për sa i përket çështjes kombëtare, kryetari Sabri Godo kërkoi dhe theksoi se duhet përkrahur opsioni i presidentit të Republikës së Kosovës Rugova për një konfederatë me Shqipërinë. Një vend të veçantë, zoti Godo i kushtoi problemeve organizative të partisë, duke theksuar rritjen e numrit të anëtarëve dhe konsolidimin e njësive të partisë në rrethe. Gjithashtu në raport theksoi se do të mbajë një qendrim i prerë kundërshtues ndaj ligjit aktual për tokën, i cili mohon haptazi pronarët e vërtetë të saj. Gjithashtu ai hodhi idenë hartimit të një peticioni mbar popullor lidhur me këtë problem. Nga zoti Godo u kërkuan hapa konkret për krijimin e një koalicioni real dhe të qëndrueshëm me forcat e djathta politike, si një domosdoshmëri të kohës dhe si një nga drejtimet kryesore për vazhdimin e luftës kundër komunizmit, të cilin ai e konsideroi si objektiv të vazhdueshëm dhe në të ardhmen për Partinë Republikane dhe si një rrezik real për shoqërinë shqiptare. Kongresin e përshëndetën me anë të një letre presidenti i Republikës Sali Berisha, kryetari i Partisë Demokratike Eduard Celami, i Partisë Socialdemokrate Skënder Gjinushi, i Partisë së Ballit Kombëtar Hysen Selfo, si dhe përfaqësues të partive e shoqatave të tjera të ftuara në këtë kongres. Më pas u kaluan në diskutime nga delegatë të rrethëve të ndryshme, të cilat do të vazhdojnë deri nesër në mesditë, ku pritet të zhvillohen edhe zgjedhjet e reja. Seanca e paradites e Kongresit të tretë të Partisë Republikane vazhdoi me diskutime dhe replika rreth raportit mbi veprimtarinë politike dhe elektorale të saj. Përfaqësuesit e degëve Tiranë, Lushnje, Puk, Mirdit, Malsi e Madhe, Vlorë e tjerë theksuan nevojën e kalimit të qendrës dhe degëve të Partisë Republikane në veprime publike të gjalla në mbrojtje të demokracisë, të pronës, të moralitetit shoqëror dhe çështjes kombëtare. Aleatët e Partisë Republikane janë ish të përndjekurit politik, ish pronarët, fermerët dhe si përmarsit e sotëm, gjithë qytetarët patriotë. Në seancë u lexuan përshëndetje nga sindikatat të ndryshme, si ajo e gjeologëve shëndetësisë e tjerë, si dhe letra të individve të ndryshëm që kërkuan antarësi në Partinë Republikane. Nevoja e respektimit të demokracisë në parti përmes rritjes së debatit konstruktiv, nevoja e rritjes së punës aktive të individit, mbështetja në përvojën e mirë, ripërtëritja e forumeve në të gjitha nivelet, afirmimi i sa më shumë figurave si domosdoshmëri për rritjen e prestigjit të Partisë Republikane u diskutua nga përfaqësuesit e degëve të ndryshme në rrethe. Më pas u paraqit për miratim projekt statuti, i cili bazohet në principet e konservatorizmit modern që synon të garantojë dignitetin shpirtëror dhe aspiratat social-ekonomike përmes tregut të lirë, respektimit të traditave në përputhje me vlerat e lirisë personale. Në projekt statutin e Partisë Republikane rregullohen qëllimet e partisë, emri, selia, vula, emblema, flamuri i Partisë Republikane, bazat organizative dhe parimet e veprimtarisë së saj, përfaqësimi, organizimi dhe organet e partisë, bashkëveprimi dhe bashkëpunimi me partitë, forumet dhe shoqatat e tjera, si dhe shpërndarja dhe disponimi mbi mjetet dhe të ardhurat në rast të shpërndarjes së Partisë Republikane. Më pas, u mblot komisioni për krijimin e këshillit kombëtar dhe për kandidatët për postin e kryetarit të Partisë Republikane dhe zgjedhjet e tjera. Si delegat i rrethit për Binit, erdhëm në këtë kongres me Binin se në këtë kongres do të gjinte Partia Republikane vetveten. Dhe në fakt në raportin që mati zoti Godo, sankcionon të gjitha gjithë punët e këtyre viteve për të shku Partia Republikane aty ku duhet. Vetë raporti dhe diskutimet e delegatëve tregojnë
se më në fund Partia Republikane po gjen veten. Qoftë në projekt statutin, qoftë në në mënyrën e organizimit dhe në gjetjen vend të Partisë Republikane si forcë në forcat kryesore opozitare të Partisë Socialiste në zhvillimin e ngjarjeve të kohëfundit. Partia Republikane gjatë gjithë kësaj kohë ka treguar se është një forcë që i nevojit të vendit dhe pranej në këtë kongres ne erdhëm me këtë synim dhe po dalim me bindjen se atë çfarë ka Partia Republikane gjatë këtyre viteve po realizon këtë kongres dhe besoj që në të ardhmen do të jetë një forcë që do të rradhitet në forcat kryesore për stabilizimin e jetës vendit tonë. Jam kryetare e forumit të Gjurat Republikane dhe nga Durrës. Ashtu si kudo në mbar vendin tonë me fillimet e demokracisë, edhe gruaja republikane me krijimin e boshllëkut që u krijua nga problemet sociale me papunësinë e saj, me natyrën që ka vetë gruaja për t'u afruar me njëra tjetrën, krijoi forumin e gruas republikane, pra u munduan që gratë të gjejnë dhe veten të bashkohen me njëra tjetrën, se natyrisht një fjale dhënë e thënë në një grup shoqëror dhe më vënd dhe ka më vlerë se sa kur e thua në një vënd me ku nuk të dëgjojnë. Ky forum mori fizionomin e saj me krijimin e një projekt statuti, ku aty janë të përfshira të gjithë aspiratat dhe objektivat që ka si pikë synim ky forum. A gjetët hapësirë në kongres? Në kongres, pak a shumë, nuk mund të them që 100% gjetëm hapësirë, por pak a shumë, sepse nuk mund të themi që gruaja në vendin tonë ka arritur atë emancipimin e plot që kërkon koha e sotme, ose që të barazohet me gratë e evropiane. Kongresi vazhdoi me mbledhjen e përfaqësisë me 13 anëtarë, të cilët diskutuan kandidaturat për asamblen kombëtare dhe për postin e kryetarit të Partisë Republikane në bazë të statutit. Sipas informacionit që morëm, kandidaturat për asamblen kombëtare, sipas raporteve statutore që ishin miratuar më parë në konferencat e rrethëve, u vendos të miratoheshin me votim të hapur. Ndërsa për kandidaturën e kryetarit, mendimi i përfaqësisë ishte që të votohej pa kandidat alternativ. Në këtë kohë zoti Godo ftoi delegatët të votonin me kandidaturë alternative, duke propozuar si kandidaturë të parë zotin Fatmir Mediu, aktualisht nën kryetari i Partisë Republikane. Ky propozim u mirë kuptua dhe vlerësua nga delegatët, ndërsa zoti Godo nuk e quan dorëheqje largimin e tij nga posti i kryetarit. Nuk është dorëheqje, është një mosparaqitje kandidature. Motivet unë i dhash në kongres dhe besoj që të kemë bindur shumicën e delegatëve se ishte një vendimi drejtë e domosdoshëm. Unë kam prej 7 vjetësh që jam kryetar partie, më duket se kjo punë arriti pikën e ngopjes. Ne synojmë të jemi një parti politike moderne dhe si e tillë duhet të zbatojmë rotacionin. Duhet të dalim njërës të ri në drejtim të partisë. Veç kësaj, nuk është një shmangje e ime në Partia Republikane kurtesi. Unë do t'jem antari kryesisë partisë prej 5 vetash, do të kandidoj për të qenë kryetari këshillit kombëtar të saj, do të vazhdoj të punoj edhe si më parë, për të ndihmuar kryetarin e ri që të çoj punën përpara. Nëse nga votimi i hapur do të ndryshoj, pra ju do të jeni përsëri kryetar partie? Jo. Në qoftë se do të ketë vota të tjera, për mua të janë vota të pavlefshme. Ka vetëm një kandidat. Mirë do të ishte të ishim paraqitur dhe kandidatura tjera, por... Pra vendimi juaj është i parevokueshëm? I parevokueshëm, sigurisht. Aleksander Garuli, delegat, u tërhoi si kandidaturë për postin e kryetarit, duke i quajtur atë akt formal. Nga 650 delegat, kanë votuar gjithsej 527, prej të cilve 439 kanë votuar pro kandidaturës së Fatmir Mediut.
Un kam një profesor në politikë dhe ky është aprigodhuar. Zotit Godo i detyroj personalitetin tim. Zotit Godo i detyroj formimin tim. Zotit Godo i detyroj rrugën tim e tash e mbrapa për të punuar me Partinë Republikane dhe pas një diskutimi me Zotin Godo për të qenë bashkë në vendimet dhe aktivitetet e Partisë Republikane për ta bërë atë një parti pretencioze për të marrë pushtetin, se Partia Republikane ka element intelektual të aftë, ka njerëz të mirë, të cilët janë të vërtet patriot që duan të ndërtojnë një shtet të qytetarëve dhe jo të klaneve politike. E kuptoj detyrën e kryetarit të Partisë Republikane si përgjegjësi. Në radhë parë si përgjegjësi qytetare për të qenë i ndershëm me veten time dhe me të gjithë qytetarët shqiptar dhe me republikanët. Në radhë parë për të ndërtuar një shtet, ashtu siç e duam, ashtu siç e nderojmë. Për të ndërtuar një shoqëri civile që të mos na vi turp kur dalim jashtë, mos na vi turp kur ta shikojmë njëri tjetrin, të zgjidhim këtë krizë politike e cila është e domosdoshme për të zgjidhur, sepse vetëm kështu mund të ecet përpara. Mendoj që Partia Republikane nuk do të ndalet asnjëherë në rrugën e debatit, dialogut, konkurrencës, për të krijuar një opozitë lojale me të gjitha forcat politike në Shqipëri, për të ardhmen e qytetarëve shqiptar, për të ardhmen e republikanizmit, për të ardhmen e gjithë Shqipërisë. Ju falenderoj edhe një herë sinqerisht nga zemra, duke kërkuar nga gjithë secili nga ju mbështetje për të bërë punën e Partisë Republikane, të tregojmë që jemi njerëz që kemi vlera, jemi njerëz që kemi forcë. Njerëz që dim të ndërtojmë situata, dim të ndërrojmë situata në favor të interesave tona kombëtare, në favor të qytetarëve shqiptar. Ju falemnderit nga zemra që të gjithëve. Ju falemnderit kryetari i Partisë Republikane dhe kreuri i përhershëm i Partisë Republikane, Zoti Fabrikos. Ne do të punojmë së bashku. Por ne do të ndihmojmë të gjithë fatmirin në punë e ti. Do të jemi me të, sepse ne duhet të kemi një figurë qëndrore në parti, dhe sot e mbrapa, kryetari ynë do të jetë Fatmir Mediu. Suksesi ti është suksesi ynë i përbashkët. Urim edhe një. Rezoluta e Kongresit, në bazë të raporteve dhe diskutimeve, do të shqyrtohet dhe miratohet në mbledhjen e Këshillit Kombëtar të Partisë Republikane, e cila mendohet të zhvillohet së shpejti. Çfarë realizon Kongresi i Tretë i Partisë Republikane Shqiptare? Kongresi i Tretë i Partisë Republikane Shqiptare konfirmoi edhe një herë politikën e djathtë të Partisë Republikane, një opozitë fuqishme, konstruktive, të ashpër, pra një trysnim ndaj qeverisë socialiste në rastet kur ajo gabon gjatë qeverisit. Gjithashtu, Kongresi konfirmoi edhe njëherë pozicionimin me të djathën e bashkuar shqiptare dhe riorganizimin dhe pjesëmarrjen në organizimet e fuqishme të të djathës politike. Ne mendojmë se një opozitë konstruktive do të thotë që krahas trysnisë që bëhet qeverisjes në pushtet të luftohet edhe për mbështetjen që vendet perëndimore japin Shqipërisë. Ju në Kongres hodhët idejën e shtrisëzimit të Partisë Republikane. Më konkretisht, si ishin i ide tua? Po, është të vërtet, nëse në fillim duhet të them dy fjalë, është një kongres i tretë i Partisë Republikane, i planifikuar për të mbajtur që në muajin mars, por duke pas parasysh rrethanat dhe ngjarjet që rrodhën në Shqipëri, ishte domosdoshme që ky kongres të mbahte dhe përfundimisht të përcaktonte rolin dhe vendin që zë Partia Republikane në spektrin politik shqiptar. Ideja ishte e tillë nga ato që unë fola në diskutimin tim në Kongres, që në qoftë se kemi bërë shumë, dhe vërtet jemi përgjigjur situatës politike, vërtet jemi përgjigjur me mendime të mençura dhe me kemi hedhur ide të cilat janë pranuar dhe kanë gjetur miratim në shtresat të gjera të popullit, unë po fiksova më tepër në atë që ka të bëjë me shtresën sociale, do me thënë, cila shtresë është interesuar, apo për cilën shtresë duhet të interesohet Partia Republikane si parti në program të djatë, për ta pasur elektoratin e saj. Si që cilësova për mua është pak nashme dhe nuk është shifra reale për tajsimi
2.5 apo 4 në sjelljet e tjera. Partia Republikane duhet kapi shtresën e saj, cila sot quhet shtresa e investitorëve në qytet dëmshëm. Janë ata njerëz të cilët i kanë hyrë rrugës kapitalizmit, i kanë hyrë rrugës investimit dhe të fitimit. Kjo shtresë për mendimin tim është ajo që duhet të gjej përkrahjen e saj në programin ekonomik të Partisë Republikane. Normalisht ne kemi folur dhe jo pak për shtresën e ish pronarëve. Në fshat dhe në qytet, bilet deri në aksione konkrete, ne kemi zhvilluar dhe mitinga, në kuadrin qoftë si Parti Republikane, qoftë dhe të djathtës së bashkuar, apo së bashku me shoqatën e pronarve, shoqatën e ish pronarve. Por, mbase duhet të kthejmë më fort sytë në atë që quhet sot klasa e re investitorëve. A mos do thotë kjo neglizhencë ndaj shtresave të tjera të cilat mund ta nderojnë partinë tuaj? Jo, as pak, partia është e hapur dhe nuk diskutohet të njerëz të cilët janë idealistë, gjenjë të ardhmen e Shqipërisë në programin e Partisë Republikane absolutisht nuk janë dyert e saj nuk janë të mbyllura. Por unë do të thosha theksi i politikës ekonomike. Domethënë, ti paraprihet, nëse sot kemi një koalicion të majtë në pushtet, ligjet që sigurisht do të marrë ky parlament i sotshëm, apo kjo qeveri do të jenë sigurisht me masa të majtë. Domethënë do të ketë brenda elementin social. Theksi im dhe ideja ime ishte kjo, që Partia Republikane duhet të paraprihet me opcion